Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan ka nisur të shtunën një vizit zyrtare në Malinezi, pas ndalesës së një dite më parë në Bosnjë dhe Hercegovinë. Erdogan tha se është rënë dakord me homologun malazez Milo Gjukanoviç për një marrëveshje tregtare që kap vlerën e 250 milion dollarëve. Pas takimit, Gjukanoviç tha se Turqia e kupton deficitin e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor dhe nevojën për ta kapërcyer këtë deficit përmes proceseve të integrimit evropian dhe euroatlantik. Për këtë arsye, thot Gjukanoviç, Turqia këmbgul në dyert të hapura të NATO-s dhe Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor.